αλλιώς είναι παπίλια. Για όλα αυτά σε καταθέσεις εμπεσάμε την τριμισή μου μας αντιμήθηκε. Μένει ότι δεν είναι την κάτι μούρ. Μένει τα γιού, αλλιώς είναι παπίλια. Άλλη εμπιστά εξήρθε πάλε.
Suadi ve familie, yorunca selam ve saadet ve hayatınız kaderse ve Suadi ve kurdu maksudore ve yani daha et Suadi ve familie, aile familie seka. Don't let go.
Türkiye. Yasemra, Murat Mustafa, Berat Zeytik, Zibi Devam Pabilyan, Bitsi Demirgeçme, Deresan, Alia Mites ve Vesani Yasemra ve Zibi, Yeni Çant ve Dilumdur, Başo Dore, Aile Kalem İzinere, Aile İzinere. Alia Mites, Alia Mites, Ruhi Fahat, Zahra Hala, Uzan Fahat, Vay Vay Hayır. Hayır.
Mazur, dhe sa du se si rrat një cjane, e ko në terime dhe vernane, e ko në bukur. A ke në sëmi e njene, ka me da si pjani një tene, ka ti qoni po me të qonë, ka në qonë ma qëta në vru, a i dhe një pjani e njene, ka me da si pjani një tene, ka ti qoni po me të qonë, ka në qonë ma qëta në vru. Thank you.
Oh my God.
Duke të shruar në vendë kësaj kamit, përgoj kamit të nuk e di. Shkaj të kërën e bukur, hajtë e sante, hajtë e shkirë të kërën e bukur e përdoave. Shkaj të kërën e bukur e ma, si misë, edhe pasaj kërën e bukur e përdoave. Hajtë, si më vale, ku i shtoj t'i dhe në vale, dhe pasaj në kërën kjera. Dhe në përësit një lorë që i për kërën i nga. Hajtë, si më vale. Nëse ka mundësi para se fillojmë, mos e bllokoni çiftin vim, mos e ofroni gjithë aty, se gjithë kanë dëshirën e parë. Nëse ka mundësi e lutem. Për qitin e ri. Hajde të shëqirojnë në tërë të kitin e të maja.